Kemi në pjesën e tretë. Kemi të ftuar personazh të radhës, një personazh i cili në fakt është shumë interesant edhe të falë kënaqësi, edhe kur e dëgjon edhe kur e shikon. Shohim insertin edhe kthehemi me bisedën. Roland Hysi. Përshëndetje. Doktoresha Riona, faleminderit për ftesën dhe prezantimin. Faleminderit ty që erdhe, këngëtar. Edhe. Besoj që ka shumë nevojë që të të prezantoj, por po e vazhdoj, drejtor i SOA Albania, Special Olympics Albania. Edhe shumë të tjera. Personazh shumë interesant, shumë i dashur, unë nuk do thosha thjesht për aspektin viziv, bota po meret shumë me pamjen. Unë do thosha për atë që ofron, për mesazhet që ti ke sjell që në fillesat e tua, qoftë me West Side Family, edhe tani që operon edhe vetëm. Çfarë ka rëndësi për ty, Land Hysi? Çfarë ke ti mision tëndin në jetë? Ajo që edhe the, që është, nuk kam çfarë t'i shtoj dhe çfarë t'i heq, dhe më thënë, interesant është si e shpreja kur te pëllatin 176, simpatik, thot Maja. Domethënë, personazh interesant, dakord, për personazh i dashur, kjo është ajo që si me çunat, si vetëm jam përpjekur të bëj. Nuk ka qenë qëllim që të jemi personazh i dashur, ajo është shfaqur rrugës, por ato që neve kemi dashur të bëjmë gjatë gjithë kohës, ka qenë dëshira për të pasur diçka që t'i qëndrojë dhe t'i rezistojë kohës. Pra, nëse do thuash interesant, themi oh, interesant e gota, po nëse thua i dashur, e afrojmë gotën më shumë pranë vetes. Do të thënë që të punosh me dashurinë, dashuria është diçka që i reziston çdo kohë, edhe ti je një personazh i dashur për publikun, si me çunat, si vetëm. Pra si thua, kjo ka qenë synimi i jetë, që të bësh gjëra që ti rezistojnë kohës. Edhe ato që rezistojnë kohës janë gjërat e dashura. Edhe unë dua që të të ngacmoj pak këtu. Njeriu maturohet gjatë rrugës. Shumë të vegjël që të tre, ju të West Side Family, filluat që të kishit famën, pa tjetër. Ishit fenomen, prurje e re, vinim nga një vënd i etur për gjërat e reja dhe me shumë frym përëndimore në kohën kur u kryua. Kishte famë, pa tjetër, edhe kishte interes i cili mund të bëjnë një mosh shumë të re, shumë vulnerabël njëriun. Ti nuk u bëre vulnerabël, vazhdove rrugëtimin tëndë, edhe e ndjeve veten që fillove të maturoheshe nga interesi drejt dashurisë, sepse je personazh që për mua fal shumë dashuri. Dhe besoj edhe merë në këmbim. Është shumë e vërtet, është një marrëdhënie që besoj ajo më mban, edhe ajo na ka mbajtur aktiv dhe të qëndrueshëm gjatë gjithë kohës. Fama është diçka interesante, nuk ka lidhje me dashurinë. Domethënë, fama është diçka që ti aty për aty bën diçka të momentit edhe merë një famë. Çështja është si ta mbash të qëndrueshme, si ta mbash të vazhdueshme. Ja, kjo nuk ka lidhje me famë. Iku, ka që ishte, qëndroj edhe iku. Diçka interesante, po jo diçka që i qëndroj. Edhe iku, a që ishte, rri dhe iku. Kjo ishte një shumë koincidencë shumë e bukur, por ne jemi përpjekur që të kemi rrënjët e ngulitura në tokë. Pra, nuk e kemi parë dhe nuk e kemi shfrytzuar asnjëherë famën si një moment që të kapemi, si një tel që të varim një çengel aty dhe të vazhdojmë vetrim. Pra, ta shfrytzojmë famën. Jemi munduar që çdo përpjekje, çdo këngë që kemi bërë, e kemi bërë që të mos jetë fenomen, po e kemi bërë që të jetë e qëndrueshme, kemi bërë që dikush ta prekë dhe ta ndjejë, kemi bërë që ta këndoj një këngë, ta këndoj Landi, ta këndoj Riona, ta këndoj i gjithë publiku dhe ta ndjejë si diçka të tjetër, mos ta perceptoj si kjo është këngë Landi, diçka që Landi ose West Side Family i përket edhe është e tyre. Jo, neve kemi bërë gjëra që edhe punët që unë akoma vazhdoj përpiqem t'i bëj, janë që të tjerët kanë mundësi t'i marrin dhe t'i shfrytëzojnë edhe t'i vinë në ndihmë apo të ndihen pjesë e gjës në fundit. Dhe kam kënduar o çike çike, Roland Hysi, i kam lujt fen me qëra fjala e këndon Riona. Si u lidhe ti me muzikën? Erdi rastësisht, po, si rënja e mollës gjatë emisionit, çfarë ndodhi? Ishte fikë si forcë e gravitetit me mollën, por ishte pjesë e pasionit, pjesë e dëshirave. Neve jemi formuar, unë, Mire dhe Flori, kemi qenë në klasë që nga viti 2 gjimnaz, dhe kemi qenë tre djem shumë talentuar të ndryshme në natyrë nga njëri tjetrit, dhe kemi dashur që pasionin tonë dhe punën tonë ta shprejmë në përmjet këngës.
Kënga jone e parë ka qenë kënga Deluzion, një revoltë e shprehur ndaj sistemit politik të kohës ku neve i adresoheshim dhe thoshim, shiko, se jemi ankuar kot që na ka ndar turku, na ka ndar filane, na ka ndar politika, por ndërkohë po vëmë re që është politika jonë që na ka ndar. Pra, këtë herë situashim i bërë të keq të vetes. Edhe sigurisht politika edhe sot që flasim ka akoma nevojë jo për gozhd, por për ristrukturime dhe për modifikime. Unë besoj që ne si popull jemi popull shumë i mirë, popull shumë i talentuar, popull me shumë vizion, por na duhen ca barinj të vërtet në krye që të drejtojnë ashtu siç duhet. Pra e kemi parë pasionin ton u bën fillimisht shumë të famshëm në shkollë, pra si thua fama u farkëtua gjatë kohës dhe e pam si diçka që okay, famën mund ta kemi, po si mund të kemi një sukses që të jetë i qëndrueshëm dhe i vazhdueshëm. Edhe kjo ishte pikërisht talenti i paçmuar dhe i pazëvendësueshëm dhe i papërsëritshëm i Dr. Florit, që kujdesej që tekstet të frymëzoheshin nga histori të vërteta, nga histori personale, nga histori që ishin dhe promovonin vlerat, godisnin antivlerat dhe fenomenet, dhe po ta shikosh këngët e USAID-it janë ironira, janë të ndërtuara mbi një realitet që i reziston kohës. Pra jemi formuar në gjimnaz tek Pedroni Luarasi dhe rrugës pastaj me që e pam që kishim italian, tham, po pse jo, le të provojmë diçka që të shkoj për te shkollës, për te lagjes, dhe si tu ashtë neve në vizionin ton, kishim dëshirë që me antë muzikës të frymëzonin të tjerët dhe ti drejtonim drejt atyre që neve shikonim si vlera dhe si merita që avlen ti këndosh. Dhe deri diku ja arritëm, jo vetëm në lagje, jo vetëm në shkollë, po edhe për te kufive të Shqipërisë. Ja arritëm, dhe vështirësia është, kemi vrarë mundin gjatë gjithë kohës si ta ruajmë këtë sukses. Pra, si ta ruajmë, si ta bëjmë që i dhamë publikut një diçka të mirë, po ai do kërkoj prapë, si ta bëjmë që ti rikthejmë dhe ti qëndrojmë prapë. Do të thënë, një këngë, dy këngë, një album, okej, mbaroj gjithçka, po si do ta bëjmë dashi, se neve duam që vetë vini prapë. Dhe ky suport ka qenë i qëndrueshëm dhe vazhdueshëm dhe pastaj u bë pjesë e përgjegjësisë që na motivoi dhe na futi në punë serioze. Pra filluat edhe të rriteshi dhe të maturoheshi bashkë me ishin të dyja bashkë, ishin të dyja bashkë. Westside Family. Unë dua të rrinjë një çik te Westside Family ndërsa të pyes, sepse ne jemi në shëndetësi. Edhe bashkëtesa jote, jo vetëm gjatë kohës që grupi ishte aktiv, por edhe më pas me miqt, me treshen e Westside Family, ka sjell momente në jetën tënde që ndoshta edhe të kanë ndryshuar, ndoshta të kanë bërë edhe të reflektosh. Patjetër. Drama sociale, sikurse është lufta ndaj narkotikëve, humbja e betejës me to, edhe humbja e jetës që është tragjedi. Flasim për tragjedi tashmë. Dhe humbja e njeriu të çmuar, jo vetëm për ty, por edhe për ne që e kemi dashur, edhe e kemi ndjekur. Pastaj një moment tjetër, ai impenjimi në mbështetjen e njerëzve që kanë atë kromozomin e bukur X më shumë se sa pjesa masive e popullatës. Kanë qenë përvoja që të kanë ndryshuar? Kanë qenë përvoja që nuk e besoja që të ndodhin, domethënë neve kemi pasur, domethënë muzikën nuk e kemi pasur primare, kemi pasur pasion që zhvilloi. Unë punoja për kohën kur kemi kënduar dhe ka dalë kënga mesazh, Flori punonte, Miri gjithashtu, pra secili ka pasur impenjimet e tij edhe kur mbledheshim në studio, bënim, si thua, sepse është çështë frymëzimi, kur kishte diçka për të bërë, diçka për të dhënë, diçka të vërtet për t'ia transmetuar publikut, jo thjesht edhe miropafshim. Bëj diçka dhe nxirre aty, po diçka që vërtet e dinim që kjo do t'i qëndronte kohës, mbledheshim studio dhe prodhonim këngën. Gjatë sa kohë, sepse nuk është se e kishim o erdhi vera, do këndojmë, o erdhi shtatori, do bëjmë këngë shtatori, pra nuk është se kur vinte, ishte arti vërtet. Nuk janë frutët e stinës. Pra ishte arti vërtet, arti ndjerë, atë që Flori ndjente dhe ne ndjenim dhe frymëzoheshim nga historitë që kishim. Kishte momente pauze që njerëzit për ta perceptoheshin si kur grupi unda, edhe ndodhë rëndom që kur ti ikën, unda grupi. Edhe unë mendoja gjithmonë kokën time që ore, grupi nuk ndahet, sa kot kemi jetë, sa kot jemi në të tre, grupi nuk ndahet. Dhe ndodhë pikërisht ajo që ti nuk e mendon ndonjëherë, të ikën gjysmë të trupit. Edhe jep i shkatruar, je i marë fund, thua, si ka mundësi që ndodhi, mundohesht i apësh me përgjigje me vetën, mundohesht në gushlosh vetën, por jeta shkon, si që kemi dhe një këngë të grupit, dhe ti thjesht duhet përballesh me faktin, dhe tash duhet mendosh
si do ta vazhdoj këtë produkt, që është tmerrsisht edhe më e vështirë dhe e pamundur. Pra ka qenë një moment se thuash moment blackoutit e thua, ok, ajo frika jote më e keqe që ti as e mendoja ndodhi, u bë realitet. Tash çfarë? Por ka qenë fat që ne po punojmë me vllajën e Dr. Florit, dhe jemi në të njëjtën frym, dhe kënga e parë që neve bëm mbas ikjes Florit në 2017 ka qenë kënga Beso, një këngë me mesazh shumë të fortë që Flori e nisi për të birin dhe e la për gjysmë sepse higu. Dhe ne e përfundua më pas dhe kënga është një mesazh që Flori ka dedikuar Danielit. Edhe i thot biri im kur të vish në këtë botë do përballesh me një botë dhe me njerëz të korruptuar etj, po gjithçka që un kam për të thënë është mos u dekurajo, beso dhe vazhdo që një ditë do të bëhet më mirë. Edhe ky është mesazh shumë i fortë. Mbas asaj neve punuam me Albanin për të cilë këngë tjera shumë të famshme dhe të dëgjuara siç është Komshia, siç është Marinela, siç është Lule të Bukura ka Tirana. Jemi në ujrat për të bërë diçka tjetër, por si thua shprapo presim që të piqen kushtet e duhura që jo sepse erdhi nëntori po të nxjerrin produktin e radhës, por edhe vërtet ja vlej. Pra kënga Lule të Bukura ka Tirana që është produkti më i fundit të shpritur jashtëzakonisht mirë. Neve presim dhe të shikojmë të gjejmë një mundësi frymëzimi të bëjmë edhe ndonjë këngë ndoshta nga ndonjë trev tjetër e Shqipërisë sepse të gjithë e muzika veri jug kudo është fantastike në Shqipëri. Dhe më pas më erdhi shumë natyrshëm mbështetja ndaj personave me Down syndrome. Dhe më erdhi shumë natyrshëm, ftesa për të qenë drejtor kombëtar i Special Olympics Albania që është organizata botërore, është pjesë më saktë e organizatës botërore më të madhe sportive për personat me aftësi të kufizuara intelektuale. Kemi rreth 5 vite e gjysmë që punojmë për organizatën, ka arritur shumë suksese ndërtohet edhe ndërkombëtare, shumë pak flitet në Shqipëri, por kjo nuk ka ndonjë rëndësi të madhe, më tepër ka rëndësi institucionale se sa për një arritje që, ok, vendosëm dhe një trofe tjetër në mur. Jemi në përpjekje që me Ministrinë e Arsimit, me mbështetjen e kryetarit bashkisë, me mbështetjen e presidentit të Komitetit Olimpik Shqiptar, një forcë e jashtëzakonshme, zoti Fidel Ylli, të finalizojmë një ligj që do ta njohë me status veçantë organizatën dhe në këtë mënyrë të mund të përftojë një fond grant që aktivitetet t'i ketë të llogaritura përgjatë vitit, mos t'i ketë sporadike dhe spontane siç kemi deri më tash. Rrim tek ky grup, tek kjo pjesë e popullatës. Ndodhi, çfarë ndodhi pra gjithë historia që ne e njohim të gjithë pak a shumë që të afroj ty me këtë kontingent individësh. Personalisht, unë i dua jashtëzakonisht të gjithë pacientët të cilët kanë atë kromozomin X, sepse janë qenjet më të dashura që mund të ekzistojnë. Pa paragjykime, japin dashuri pa fund. Ndryshoi perceptimi yt ndaj personave me aftësi të kufizuara intelektualisht ose jo, pikërisht kur të erdhi diçka personale në rrugën tënde? Përgjithsisht nuk jam natyrë që ndikohem apo paragjykoj një situatë. Edhe sikur ta dëgjoj, edhe sikur të kem fakte për X apo Y gjë, un jam personi që dua ta përjetoj dhe ta krijoj marrëdhënien vet. Dhe në rastin konkret, nuk ishte hera e parë që unë përbalesha, unë thjesht u mësova që të jem në kontakt më tepër me personat me aftësi të kufizuara intelektuale, sepse organizata përfshin të gjithë spektret për personat me aftësi të kufizuara intelektuale. Unë thjesht u gjenda më pranë dhe thjesht i vura një mision vetes që dua të kontriboj për kauzën, dua të kontriboj për çështjen me vepra dhe jo me fjalë. Pra, thjesht u gjenda më pranë dhe jam duke punuar një staf fantastik siç është Endri dhe Sara. Por nuk kam pasur, si thua, në një ndryshim të perceptimit apo të vizionit apo të mendjes time. Thjesht nën kuadrin të gjithë përfshirjes, mendoj që këta persona duhet të jenë pjesë e shoqërisë dhe nuk mund të shkojmë dot përpara nëse dikush mbetet mbrapa. Pra, jemi të gjithë, janë antarë të gjithë një shoqërie, meritojnë të trajtohen me respekt, meritojnë dhe i takon të kenë të drejtat e tyre dhe të plotësohen çdo kusht. Pra, unë thjesht nëpërmjet organizatës dhe si lëndë jap kontributin tim që kushdo që të na bashkohet është më së miri prit. Unë do kaloj një çik tani tek mënyra se si ti sillesh me veten tënde. E kuptuam, në komunitet na ke ofruar shumë etj. Je kujdesshëm ndaj shëndetit që palestrohesh këtë di. Por
vetëm në kaq konsiston, ha shëndetshëm, bën aktivitet fizik dhe kaq, je tip që shkon tek mjeku, shqetësohesh nëse shendon një ndryshim në trupin tënd? Po e nis nga fundi, lavdi Zotit nuk kam pasur shqetësime në shëndet, por kjo besoj që ka ardhur jo thjesht si shkak i genetikës e tjetër, por kjo ka ardhur si shkak i dëshirës time shumë të madhe për të marrë me sport. Unë e dashuroj sportin, jam natyrë shumë sportive, nuk bëj dot par sportin, sepse mendoj që e kam dëgjuar shprehjen që pa edukim fizik nuk ka edukim, por ta provosh dhe ta ndjesh është komplet i dëgjë. Dhe unë jam shumë partizan dhe pionier, si duash mund të quani, i të bërit ushqimin mjekimin tënd dhe jo mjekimin ushqimin tënd. Pra, unë besoj që me ushqim dhe me stërvitje me aktivitet fizik, unë kam dëshirë fitnessin e tjerë e tjerë, ajo ka është pasionim përveç basketbolit. Pra, i sportin të preferuar, por jo detyrimisht, fitness basketbol. Çdo kush mund të merret dhe duhet të merret me një aktivitet fizik, sepse ka të përfshira të gjitha benefitet e shëndetit, edhe disiplinën e percepton botën shumë më mirë, je natyrë më solare dhe sigurisht pra ka benefite të shtuara të cilat nuk mbarojnë. Unë kam që në 99 që merre me stërvitje autodidakt në mënyrë individuale që merre me fitness, nga basketbolli ndoshta edhe ca më tepër. Por ajo që më ka dhënë rezultat në stërvitjen time kanë qenë pikërisht ushqyerja e duhur. Pra jo vetëm të marurit e një përbërsi. Pra, unë tentoja të rrisja masën muskulare dhe e dija që për të masën muskulare duhet stërvitje me peshat rënda relativisht, por edhe rritje e kalorive dhe kryesisht proteines. Dhe nuk i lexoja si tu ashtë përbërsit e tjerë. Pra, si tu ashtë merja më shumë kalorisë se sa shpenzoja. Dhe është biologjike që trupi çdo kalorit pa shpenzuar do ta depozitoj si dhjam. Është forma e vetme që nje si depozit. Ula lexova dhe bëra edhe një kurs si personal trainer, që është thjesht një derë e hapur në një horizont, sepse ti mendon që lexon një libër dhe aty mbaroj gjithçka, por jo, nëse do të merresh me këtë do lexosh dhe do studiosh gjatë gjithë jetës, juve jeni doktoresh vetë dhe e dini që gjërat ndryshojnë, gjërat evoluojnë, gjërat nuk janë gjithmonë siç janë perceptuar dhe menduar në fillim, pra duhet të jesh gjatë gjithë kohës në korrent dhe në të lexosh shumë dhe të vësh në praktik. Fillove landi që të jesh i kujdesshëm, jo se kjo ka kaq kalori, sepse tash më besoje ke regjim. Fillova sepse doja një rezultat të caktuar X. Pra në rast se do që dukesh i definuar që të tregojnë muskujt e barkut e tjerë të jesh si quhet në procesin e fitnessit i definuar, pra ti do bësh një lloj stërvitje dhe një lloj ushqyerje që të heqë dhjamin edhe... Për sa kohë arritë rezultatin? Ato dhe rezultatin mund të ambrish diku nga se varet dhe nga çështja fizike në cilën ti ndodhesh. Pra nëse je një person i pa stërvitur, nuk mund pretendosh që brenda një muaji do kesh një rezultat siç mund ta kem unë brenda një muaji. Pra ajo vjen me si çdo gjë, edhe kjo ka arritur maturinë e vet. Nuk jam në 100% që tim të kujdesurit sa i përket ushqimit, por mundohem që sepse tashi me ardhin e çunit gjithçka është bërë çik edhe më koha është bërë çik edhe sfit më vete. Pra më duhet që të mbaj në balancë të gjithë ato gjëra që unë i dua dhe kjo ka qenë sfida ime personale gjithë kohës. Dua muzikën shumë, por nuk dua që për shkak të fitnessit kjo të bjerë apo ajo të bjerë. Pra mundohem të bëja të cirkun kinez, të shkoj te secila pjatë që ta ruaj në ekuilibër. Nuk ka sëmundje që ti e ke frikë. Nuk kam frikë sëmundjen. Nuk kam frikë smundi, përgjithsisht nuk kam natyrë që kam frikë, sepse jo se s'kam frikë, s'kam frikë. Frika më e madhe është që të ikesh më shpejt se sa mundesh të bësh hyzmet dhe të kesh mundësi të shërbesh të tjerëve. Pra, kjo është frikë më e madhe. Frika më e madhe është që të mos jem më t'i këndoj publikut 5 veta, 10 veta, çfarë rëndësia, po e di që kur dalin aty ata rënqethen edhe entuziazmohen dhe kënaqen. Frika është që të mos merrem më me stërvitje dhe mos të mos t'i tregoj dikujt tjetër që shikoj se pavarësisht... Ja, pra që ke frikë se mos t'i kënzëri, për shembull. Pavarësisht se... pavarësisht se erdhi kënga, erdhi tjetra tjetra, ti hike. Pra, frikë është që mos jem se tu ashtë afër publikut për t'i treguar që pavarësisht vështirësive, beso dhe qëndro dhe gjërat do bëhen. Dhe më thënë t'i vazhdo në moton tënë dhe beso edhe qëndro. Në qovë se do kishe këshilla për të dhënë atyre që të ndjekin, sidomos generatës sëre të rinjve, adoleshentve, cila do ishte këshilla jote primare? Çfarë do të thoshte Roland Hysi? Sa më shumë aktivitet sportiv, është mundësia e vetme që ti, sepse sporti është
natyrë që ti mund ta bësh edhe nëse je më i tërheqë mund të bësh sport individual, nëse je natyrë më sociale ti mund të bësh një por është sporti ai që do të t'japi disiplinë, do të t'japi kënaqësi, do të t'japi vlera dhe përfitime sa më shumë në sport. Sigurisht merren me sport, me art, ta duan këtë vend sepse është vend që vërtet ja vlen dhe ja vlen të investosh dhe të punohet pavarësisht vështirësive që po kalon së fundi, unë besoj që janë kalimtare. Por në rast se unë si lan nuk do ta jap kontributin tim, juve si doktoresh nuk do ta japni kontributin tuaj, dikush që vërtet mendon që ka se çfarë të japë këtë vendi nuk do ta japë, atëherë situata nuk është mirë. Pra kjo është këshilla, të merren sa më shumë me veten, të investojnë tek vetja sepse investimi më i mirë është pa dashur veten nuk do arrish dot të duash dikë tjetër. Sigurisht të merren edhe me art. Këto janë ato dy pika që unë i kam shumë fort që më kanë krijuar lidhje shumë forta. Pra un kam mbaruar drejtësi vet, dhe thjesht për shkak të njohjeve që muzika më ka dhënë, edhe mundësive dhe dyerve dhe lidhjeve që më ka krijuar, e kam peng që nuk kam arritur të vazhdoj më te jurisprudencën. A do ishe një avokat i mirë? Absolutisht po. Ke dhënë njerë zakonisht shumë këshu, presim që të japësh akoma më shumë dhe të falenderojmë edhe për impenjimet e tua publike. Faleminderit shumë për intervistën. Faleminderit juve. Kishim tëftuar Roland Hysin, edhe morëm këshillën e ti të fundit, sidomos për brezat e rinj. Kujdesuni për trupin tuaj, për mendjen dhe për shpirtin tuaj, për mes aktivitetit fizik, ushqimit edhe artit, ndërkohë që ne do të spjegojmë fjallën e ditës për sot. Është fjalla apo termi sëmundje autoimune. Është një gjendje në të cilën sistemi ynë imunitar sulmon indet e shëndetshme të trupit, sikur të jenë një trup i huaj, duke u shkaktuar atyre inflamacion. Mund të prekim pjesë të ndryshme të trupit ton. Ka përfunduar këtu shëndetësi në radio-televizionin shqiptar. Ju kujtoj që të na shkruani në rrjetet tona sociale dhe të na ndiqni në YouTube. Shihemi bashkë pas një jave, kujdesuni për veten, miru pafshim. Na ndiqni.